Para më no, në akhirat, kur dali njërësit, kanë me boni muabet. Kanë me boni muabet. Allahu kam ju thonë, kam ju aboni pyjtja ata, pas e kam e diskutu. Kem le bithun fil ardi adet e sinin. Thotë Allahu Gjelluala, ju thotë njërësit, sa ja u mërmenja që kini jetun këtë dunja pi viteve? Ha, sa kini jetun këtë dunja? Nuk ju shkon menja të vitet hyq. Ha, njërën i thotë, kave vakt, i ri e ti. Hajtë ku të dërshpezica që ki mu falë. I ri, i thot. I ri, asa njerëzit ri i desin. Allahu në akhirat kam i vejt njerëzit. Sa kini jetu me ndu njo? Zakonisht duhet me të shku menja. Si cëli, 60, 70, 100. Parëm në populli nuhit, 1000 e dishka vjetë kanë jetu e. As njani nuk i shkon menja me përmen vite. Qka përmenin? Ndukët një 10 dit këna nejt. 10 dit. Njoni thot, më duket një ditë e një natë. Qetri thot, jo, shumë. Një gjimës ditë, një sabat. Njoni thot, se di. Nuk e di, më nësë këtë në netë. Ketë që të përgjizje, që kanë mi bonë akherat. Pse? Qasë shpejt u kom. Qysh me kuptu për këtë dunjo këta? Vite që e ki kalua. Vite që e ki kalua. Kuj kje? E pyton ima Mahmedin, rahimehullah. I than, oh, hoq, kur bo plak. Hajtë me përshku i rinien. Kur i e i ri. Qysh e dhe, dhe e kini pa të shka kur e ki ndor, për një herë bje, që shtë mërari një. Vete një plak, a bo, më në plak të meqëm. E njërën e ka zonë ku përnu e gjë komunizëm. E ka zonë të shka të marë mësimën e pëtje. A bo, që shdo këtë i kjo dë një? E shpejt, shumë e shpejt, së në kapë tja ta. E shiko, ka arën transmitim që ka përmenim nuk e thiri, se e kanë pytë Nuhin a.s. Salat e salat. I ka zonë këtë dë një, që shë shëti? Ka zonë një shpi me dy dyrë, hitë njëna dëltë tjetra. Njani thot, a s'ka vakt, tu pak mrejna më knasht, s'ka vakt. Allahu edhe knatësit halal që ka i ka bo, i ka bo ndihmë për adhurim. Allahu ta ka mundësu më martu, ajo qefi, ja, kështu, në paket dhe vjen, ama ajt ka bo i badet me vëmë ta. Allahu ta ka mundësu më martu, jo për knatësin e të martesës, ata ta jep kështu paket, ta e ki gratis. E pse? Që ti të adhurosh Zotin, mështë kish nevoj mi kolotësit në për haram. A e kuptove? A i të jep halalin ti për shfar. Ti e ki e munësh me pasë rezerva në shpi buk, po ti si hakejt ato. I haka da ka dalë. Pse? Ska dhona Allah u gjilola men. Apo? Andaj shiko. Kohës gjatja e shkurt e kësaj bote, një mon ti me va adhurim Allah u gjilola. Para me ndot ti, me ditë si nesër kime ndrujetë. Që shë adhërën Allahu në gjellë gjellë? Si i ban i badet Allahu në gjellë? Nesër, me lasët vindë me ta morë shpirtin. Qajo nesër, Abdullah ibn Mesudi, kër e kanë pyt, për nesërën, e mas nesërën,